partinë politike, por përdoret shteti. Ne po shohim tani për ditë se si nga përgjimet, nga bisedat e Sky, ECC, del se si janë të implikuar në garën politike grupet kriminale, se si korrupsioni ka kaluar në çdo nivel të gjyqësorit, policisë, të qeverisë e kështu me radhë. Si i shikoni muajt që janë përpara? Zoti Mustafaj, ende nuk është pasur data zgjedhje, me sa duket mund të jetë 11 maj, mund të ndodhi vetëm pak ditë pas një samiti në Tiranë të Komunitetit Politik Evropian, nëse ai ndodh, nëse pranojnë ata që të vinë pak ditë para zgjedhjeve në Shqipëri për të bërë atë që mund të interpretohet pastaj si një mbështetje për kryeministin Rama. E kështu më radhë. Po ajo që duat se dhe pasaj jo lë fjallën juve është që për të dyja partit më të mëdha shqiptare, si për Partinë Socialiste dhe për Partinë Demokratike, kam përshtypjen që këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme. Për Partinë Socialiste, sepse një dalje e saj në opozit me gjithë të çështjet ngritura nga drejtësia mund t'i bëjë të ndjenë shumë të rezikuar drejtuesit e asaj partie, nga në tjetër dhe për Partinë Demokratike është shumë domethënse kjo përballje elektorale. Në rast të një tjetër humbje dhe të konfirmimit të një katërvjeçari prap për këtë qeveri, kjo mund të kishte pasoja në Partinë Demokratike apo jo? Dgjoni, përpara se të janë të rëndësishme për Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste, janë të rëndësishme për vendin, për të ardhmen e Shqipërisë dhe shqiptarëve, dhe kjo është e vetmja gjë, e vetmi motorën që ne kemi përpara, e vetmi ideal të cilin ne ndjekim, dhe kjo ka një rëndësi shumë madhe. Çdo gjë që ju përmendët, kriminaliteti, bandat, pra që janë gjithandej në rrugë, korrupsioni, kontrolli i medjave, vetëse konfirmojnë teorinë që ne kemi zhvilluar, qasjen strategjike që kemi kërkuar, e cila është militanti është çelësi, rrethi është dera. E ku duhet t'i rikthejmë fjalën e nderit, fjalës militant, këto e vendi ku jetojmë militant. Militanti është një diçka pozitive, a njerëz me vlera, njerëz që besojnë te kauza dhe që i shtyjnë ato kauza përpara. Edi Rama nëpërmjet propagandës ka arritur ta kthejë një farë mënyrë në një fjalë të pisët, por do jenë antarët, militantët, ata që besojnë në kauzën opozitare, që do ballafaqohen me këto banda, janë ata që do garantojnë edhe votën elektoratit gri. Janë ata që në çdo rast do jenë përpara regjimit. Pra ata janë çelësi. Qasja komplete e Partisë Demokratike në funksionimin dhe në prezantimin e strategjisë saj duhet të jetë e orientuar drejt tyre, tu jepet një rol qartësisht i lartë i shpërndarjes së ideve të Partisë Demokratike dhe të mos mbyllemi në Tiranë, sepse rrethi është dera, këtë na e ka mësuar jo vetëm teoria, por na e ka mësuar dhe praktika nëpërmjet procesit foltorës, i cili shkoi deri tek themelimi, nga rrethi shkoi drejt qendrës. Kjo ishte një mënyrë për ta shtyrë edhe një herë sundimin që ka Edi Rama në Tiranë. Pra qasje strategjike rreth militantit, qasje rreth jashtë Tiranës për shkuar në çdo qytet të Shqipërisë, sigurisht duhet mbështetur, duhet mbajtur katër shtyllat e veprimtarisë që ne kemi thënë që denoncimi duhet mbajtur, protesta duhet mbajtur, edhe këtë Partia Demokratike çështë e vërteta e ka bërë gjithmonë mirë, e ka bërë edhe për ti rolin e saj, sepse në Shqipëri Partia Demokratike, Partisë Demokratike është dashur të marrë rolin e shoqërisë civile dhe sindikatave, sepse në një vend normal që ne kërkojmë të jetë normal, shoqëria civile proteston, denoncon, sindikatat bëjnë greva, bllokojnë rrugët që ne bllokojmë, nuk i bëjnë shoqëria civile dhe partitë politike vinë i mbështesin ose zmadhojnë veprimtarinë e tyre duke çuar në parlament apo në media. Pra ka një ndërveprim simbioz. Po kjo nuk ekziston në Shqipëri dhe Partia Demokratike kërkohet të bëjë edhe këtë rolin pra shoqërisë civile. Ne duhet të vazhdojmë akoma më shpejt, është punuar dhe një pjesë e madhe e programit është gati. Ne si departament Brengin kemi thritur, kemi quajtur për shekullin shqiptar, e cila mund të jetë një ide qendrore, pra shekulli shqiptar. Ne si brez që po vinë duam që shohim shekullin Shqipërie pozitive, e cila të rrezatoj qoftë brenda vendit dhe jashtë vendit për çështje të sipërmarrjes, të inovacionit, të një jete të mirë familjar, të vlerave të forta shoqërore, dhe jo si flitet se sa herë flitet për Shqipërinë, flitet për emigracion, për kriminalitet apo për turizëm low cost, shkoni atje se është lirë dhe unë nuk mendoj se kjo e nderon Shqipërinë. Pra ne duam një Shqipëri tjetër, duhet të testohet me tavolina trumbullakta, duhet të testohet me të katërt cepat e Shqipërisë, duhet gjithashtu pra edhe së katërti, pra thamë militantët tereni, denoncimi, protesta, ide alternativa dhe statet i veprimtaria institucionale që nuk duhet bartisur, si që thamë, duhet shkohet i përtej i Shqipëris, duhet shkohet një institucionet e ndryshme ndërkombëtare, dhe ajo që është me nërëndësishme në doshta duhet thënë, doshta duhet shasaksuar dhe në fillim, nuk duhet jetë njëtit njërës që bëjnë të shtuat e ndryshme. Duhet ketë një shtrirë, një shpërndarit madhe të burimeve njërzore të Partisë Demokratike,
ku gjithë secili sipas profilit vet, sepse dikush ndjehet më rahat për të propozuar ide dhe është paq i vlefshëm sa ai apo ajo që denoncon, sesa të tjerë që mund shkojnë për institucion. Pra, një bot kuptim i burimeve njerëzore, ku kemi nevojë për inxhiniera, për jurista, për specialista, për nëmpunsa, për çdo lloj funksioni, një gjithë pra një bot kuptim i gjerë i kësaj, i shpërndar në katër shtylla, të gjitha njëkohësisht dhe mbi gjitha një ndërgjegjësi të çdo demokrati se ka peshë në këtë betejë. Lirimi i zotit Berisha i tregoi më së miri çdo dhe në qoftë se do kishin qenë gjithë të demokratë në protesta, në qoftë se do kishin qenë kjo mbështetje, ky qëndrim i përhershëm. E mbani mend thonin sa pak njerëz janë, po këto njerëz e kanë mbajtë gjallë, pikë parë nuk kishin pa. Unë kësaj kam shkuar vjen dukur shumë mbas 300 ditësh, është shumë që mbajnë zjarrin gjallë, por nuk ishin pa, por edhe nëse do ishin pa, ata i kanë mbajtur gjallë këtë betejë dhe është në derën e tyre dhe është në krenarin e Shqipërisë, jam i sigurt se mbas disa kohësh do kujtohen të gjitha njerëz për drejtsinë e betejës që kanë kryer për vendin dhe për të ardhmen e Shqipërisë.